Në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Duke u nisur nga thënia e profetit Muhammedit alayhiselam, që deri në ditën e llogarisë është shëmbulltyr e njerëzimit, ka qenë, është dhe do të jetë për mbar njerëzimin. Men lem je shkurin nëse leja shkurullah, ai i cili nuk din të falendoroj njeriun, njerëzimin, ai realisht nuk din për t'i falendëruar as Zotin e tij, as Krijuesin e Madhreshëm. Patjetër duhet një falendërim i sinqert të parin e komunës së Fushë-Kosovës Berisha, patjetër një respekt i veçantë që është përgjigjur ftesë kur imami të Bashkisë Islame të Fushë-Kosovës Molla Remi me bashkëpunëtorët e tij mysafirët në përgjithësi, s'ka dyshim edhe për ata që janë bashkaktarë që ne t'jemi do s'bashku në këtë vend. Imagjinohen, Krijuesi i Madhreshëm në përmjet një citati kuranor ka vendos civilizim që 14 shekuj. Cili është ai citat kuranor? O të a'alanu alel birri o të kua. Bashkëpunoni në mirësi, cilat mirësi? Është të mirat e kësaj bote, o të koa në të mirat e botës tjetër. Por kjo është civilizim, është parim që ka vendosur Islami që 14 shekuj dhe do t'jetë deri në ditën e llogarisë. Kë iftar, unë e kam parasysh që tash duket që është i lehtë, por jam i bindur që kë iftar më spaku një javë ditë ton organizim nga imami me kolegët e ti, me të rinjt e ti që mëriton një falendërim të veçantë apo një dua që do të më thon atyre që Zoti Madhëshmi shpërblen qysh ai din më së miri. Realisht rregullimi i xhamisë kur kam hyrë për herë të parë apo tash pasi që është rregulluar, është renovuar, u ka dukur sikurse më çën xhami tjetër. Kjo është bërë do të fal bashkëpunimit. Bashkëpunimi do të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër. Të ndëruar të rinj, xhamatli, të gjithë ushqenum tash. Ushqimin që hangrum, inshallah ata që kanë participuar, Zoti i Madhreshëm i shpërblen qysh ai din më së miri. S'ka dyshim, tash shpërblimet janë shumë specifike, shumë të lloj-llojshme dhe shumë të shumta. Mirë, por unë po shtroj një pyetje kështu. Pse themi do të mas iftarit do të po të shoh më ndryshe? Po, Molla Jasiri tha që mas iftarit shumë më ngjyrë në tash s'po të shoh do. Pse? Por arsye se do ti kur e merr ushqimin që është estetik, është jetike për trupin tënd, edhe kur merr ujë që është bazike do të për njeriu që më vazhdon të jetën e tij, automatikisht luksi e bën një mrekulli që e mahnit njeriu më të ngritur, e mahnit mendjen më të ndryshueme. Ky ushqim që ne do të e konsumuam tani, ai shndrohet, realisht do të coptohet në copa shumë të imta, brenda disa minutave apo do të orëve, do 2-3 orë më së shumti, shndrohet në një energji që ti do të më të vërtetë pasandej mas iftarit i shef gjërat ndryshe. Çështja është energji. Zoti i Madhëshëm të ka urdhëruar që ti të ushqehesh me ushqime të mira dhe të pastërta. Mirë. Njeriu a ka nevojë vetëm për këtë energji me fitu nëpërmjet ushqimit? Përgjigja është jo. Ti pse je krijes, pse je zotriu i universit, sikurse qysh është zotri dhe mbret muaj Ramazani ti 11 muajve tjerë. Pse? Për arsye se ti je krijes me shpirt. Shpirti është një krijes që ka fillim, nuk ka mbarim kurrë. Është i vetmi njeriu i cili Zoti i Madhëshëm ja ka dhënë dhe e ka ndëruar, dhe për këtë arsye ti je krijes e dalluar nga të gjitha krijesat tjera. Ti je do të më me vlerë se sa vetë me lajket. Je krijesa numër një tek Zoti i Madhërisht, jo në numër, por në shkallë, në gradë. Por pse të ka ndëruar? Sepse do ti ke nevojë edhe për një energji, që kjo është e përditshme, që është javore, që është në muaj, që është në vit, dhe ke nevojë për një energji që është për jetën përgjithësi. Shtrot pyetë do të cila energji do të përzodit. Shisho, njëri do të thith energji edhe derdhe energji, merë energji edhe reflekton në energji. Ziliqari do të kur gjelozon, min shërri, ha, sidin i dhe haset, kur aj do të e fut në funksion, smiren, gjelozin, me një mësin që ka në zamërti, derdhe energji edhe tje shefte.
e shef dhe të bën dot dëm, sepse dot njeriu dot ka në veten e tij dot energji, ka nevojë dot për të marrur energji. Mirë, un për të qenë njëri i ekuilibruar dhe që me pas vlerë më shumë se sa vetëm me like-et, çfarë energjiu më në vitët? U më në vitët energjin që e marr 5 herë në ditë, cilë është energji? E marr nëpërmjet namazit. Që ka vlerë sa 50 namazit, është miraxh i vogël. Ti mbushesh me energji, do të sejdja, është energji që ti, realisht, kur ti bësh me 7 shumëtyrët, e fiton dhe e derdh energjin negative. Ke nevoj për energjin njavore, dhe e është do dita e shumë, dita me bukurë që Zoti Madhërisht e ka përvilizuar, qysh e ka përvilizuar muajin e Ramazanit. O buke, ja hluku me jeshe, Zoti ytë është a i cili kryon qfar të tonë, o ja hëtar dhe privilizion qfar a i të tonë. Ka dëshiruar që me privilegju muajin e Ramazanin me qenë mbret i muajve tjerë. Ka dëshiruar që kresa njëri tjetë kresa më ndëruar. Ka dëshiruar që qieli 7 tjetë qieli më ngritur dhe më i privilegjuar. Ka dëshiruar që nata e Kadrit të jetë nata më e bekuar që njëri ju ndonjëherë do të takon. Ta shke nevoj do të për energji që është vjetore, cila është e? Të jam dy, është njëra do të mujore 29 apo 30 dit, ti do të e këndalu do të për një energji që është do të ushqim, material, por realisht i menqëri, i dovoqshmi, agjërusi që shka kërku kryu si madhërshëm, e shion, e shef që është duke ushqyër me ushqimin shpirtëror. Dhe energjia që e merr njeriu dot, që e mbush dhe është e mjaftueshme deri në vitin e ardhshëm, është energjia e natës së katërt. Me pyet mulla Jasirin, e di që e njeh mirë gjuhën arabe, edhe kolegët e tjerë. Mi thënë se çfarë dallimi është te tenezzelu, edhe tenezzelu edhe enzelu, e bën dallimin për një herë. Arabi, kur ta lexon Kur'anin e Madhërisht, për shembull, kur ka folur për natën e Kadrit, ka thënë kështu, fillimisht: Lejlatul Qadri khayrun min alf shahr. Nata e Kadrit është më e vlerë sa 1000 muaj, jo sa 1000 muaj, por është më e vlerë sa 1000 muaj. Mirë, tanazzalul malaika, zbresin malaikët, sa herë zbresin? Një herë. Do të njërë gramatikorë, do të me elukencët që ka Kur'ani më dhërshëm, thë që të nëzëllu lë melaikët o rruh, zbresin melaikët dhe zbret Gjibrili, krye meleku më madhështori që është, në natën e Kadrit, sepse do të në këtë natë është zbritur fjala më madhështore që ka mundësi me ndëgju dhe me lezu do të njëriju, dhe është fjala e kryu si të madhërshëm. Mirë, kur ka thënë në kapitullin Fussilat, ka thënë kështu, inna alladhina qalu rabbuna Allah, ata të cilët thonë se Zoti ynë është Allahu i madhërishëm, të të nëzëllu lë melaike, zbresin vazhdimisht melaiket, fela khofun alehim dhe lahum jahzenun, për ta nuk ka frik dhe nuk ka do të dëshprim, nuk ka frik për të ardhme, nuk ka frik për të kalurën, edhe të do të njëri ju do të këtë lidhje e bën me namazin që është miraxhi i vogël. Mirë, tash nata e Kadrit, pse me qenë kaq e rëndësishme? Pse me qenë do të kaq e privilegjuar nga të gjithë muaj tjerë? Ose të hymë do të më thëllë, realisht nata 27 nesër mas nesër po i bjenë. Sko dushim, 10-shin e fundit është e sigur që është nata e Kadrit, e sidomos në netet tek. Sidomos në natën e tek. I mençuri për fillimin të kërkon e hulëm ton do të natën e Kadrit. Mirë, po i mençuri është në tekun do të asnjëherë do nuk e lejon që më i shku do të kot. Pra mundohet me xhallëru do të natën e Kadrit. Me çka me xhallëru? Shiço, Aisha radhiyallahu anha, Zoti më vesh me mëshiroft. I thot pejgamberit alayhis salam, o i dërguari i Allahut, nëse e ndjej se sonte është nata e Kadrit, çfarë ti kërkoj Zoti tim të madhërisëm? Imagjino, para hutbes kurish me do tek mihrabi, i patëm 99 emra bukur, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Te Zoti i madhërisëm janë emrat më të bukur, andaj lutë Zotin e madhërisëm me ta. Mirë, sa emra do të janë dot? At-Tawwab, falës, El-Ghafur, falës dhe që falë do të shumë do të mëkate, Es-Sitar, mbuluës i mëkateve, El-Latif, i but, ka emrat shumë. Pse i dërguri Allahot i ka anashkaluar 98 emra, kurse e ka urdhëruar Aishën vetëm një formul me thënë, vetëm një doa të shkurtër, cilë është aja? Allahumme innaka afuwwun,
O, Zoti imi madhërishëm, ti je shlërës dhe falës, nuk i vetëm falës, je shlërës dhe falës, fa, fuani, të hibbul afua e donë shumë shlyrjen dhe faljen e mëkatave, fa, fuani, andaj o, Zoti imi madhërishëm, më i shly dhe mi falë mëkatët e mija. Ku është dallimi do të, pse do të me emrin el-afu dhe jo do të me emrin el-ghafur, falës që i falë do të mëkatët, po me shlërës dhe falës, për arsye se do të ka mundësi që Zoti madhërishëm ta falë do të mëkatin nëse do të ti do të kërkon, shë, ta falë do të mëkatin, mirë po nuk është i kënaqur me ty. Nuk është i kënaqur, ose nuk është i kënaqur prap, por edhe nuk e fshin dot mëkatin. Nëse Zoti i Madhërisëm të trajton në ditën e llogarisë, çaja do të vjen dot patjetër. Kur do të dalësh para Zotit të Madhërisëm, ti kur do ta shihësh dot Iqra kitabeke, që do ta lexosh vet librin tënd. Iqra kitabeke, lexoje librin tënd. Gatha binufsika al-yawma 'alayka hasiba. Mjafton që ti vet do të jesh llogaritës i vetvetes tënde. Ti do ta shihësh mëkatet shumëta që do të ke bërë do të karshi Zotit të Madhërisëm. S'po flas për krijesat, por mëkatet që ke bërë do të karshi Zotit të Madhërisëm, do ti shihësh që nuk ekzistojnë. E ka harruar meleku, i krahu të majtë, e nuk është i shënuar në libër, pse? Për arsye se ke arriti në natën e kadrit, me përkushtimit që të ka urdhruar pejgamberi il temisuha fil ashr al awakhir, kërkoje me këmbgulje, natën e kadrit në 10-shin e tyre, sidomos në tek, ke arritur që Zoti i Madhëshëm me trajtu do të me emrin el-afu, shlërës dhe falës, ka dallim do të shumë të madh prej el-ghafur, el-sitar, el-latif dhe emra të tjerë të bukur që Zoti i Madhëshëm i ka atribuar për vetveten e tij. Mirë, e shtrojmë një pyetje kështu. Unë, Mulla Jasiri, Mulla Valoni dhe të qithë ju që jeni këto, s'ke mundësi do të me ikët prej lëshimeve. Kullu bëni Adem Khatta, ka thëni dërguri Allah, gjdo bir i Ademit është gabimtar. Edhe ai cili do të pretendon do të para tjerë se do të unë jam i devotshëm, nuk bëj do të veprat këqija, do të... Edhe ai është i përfshirë do të këto. Gjdo bir i Ademit është gabimtar. Dhe khairul khattain e tawabin, mirë po më të mirët prej tyreve janë ata që pëndohen, kthehen. Pse ndodhë që njeriu nuk pëndohet e këzoti madhërshëm? Shqo, pse ndodhë njeriu që nuk pëndohet e këzoti madhërshëm? Është një defekt. Këtë defekt, mirë, këtë defekt e shlyen realisht, apo e shëron, apo e rigeneron natën e kadrit. Jo rastësisht, pro Zoti i Madhërisëm e ka lindur këtë natë në natën në muajin e Madhërisëm. Shiqo, nëse njeriu do të bën mëkat, pasandej pëndohet, edhe thotë o Zoti jam, nuk do të kthehem në këtë mëkat që kam bërë. Mas një kohë do të prap do të bën mëkat, apet do të kthehet, apet i kërkon Zotit të Madhëshëm do të falje dhe Zoti e fal. Mirë, hera e tretë, e katërt, pse pasandej në herën e 10 nuk bën do të pendim? Për arsye se këtu do të shfut në loj do të iblisi me ushtrinë e tij nëpërmjet sytjeve të tij, tek njeriu do të kurt arrin që ai më humb vet besimin dhe më bërt dot një mëkat shumë të shëmtuar, me pas suhdhoni billah, me pas mendim të keq për Zotin e Madhëshëm se ai nuk e fal, automatikisht njeriu do në këtë rast bën perde mes ti dhe krijuesit të tij. Imaginohet, bën perde mes ti dhe kryusit e ti, edhe për këtë arsidot, a i fillon do të duke pirë alkohër, a i fillon do të me shishuaj e që nuk është morale, a i fillon do të duke marrë me përgojeme dhe gjërat të ndyta, pse? Për shkak se është bërë perde mes ti dhe kryusit më dhishëm, vjen nata e kadrit, apo vjen Ramazani si musafiri më i bekuar me natën e kadrit që është do të natën 27 apo 25 apo 23. Dhe këtë perde që është me steje dhe kryusit e fshin. Edhe momenti kur njeriu do të arrijë që me fshi do të këtë perde me sti dhe kryusit ti, ai rigjenerohet. Shqyqo, unë jam i gjeneratës që asë nuk i takoj teknologjisë, por nëse nuk mirë me teknologji jemi përpambetur. Të rinjëve ta shenë do të prezent kështu këshil, teknologjin do të me di do të sukur sa abecen. Do të me përdorë përsisht është pjesë e jetës, pjesë e tijës. S'ke mësi me arrit dituri shkencorë do të nëse nuk din me përdorë teknologjin. Unë jam për aty që do të e përdorë i deri të ku, por nuk di me përdorë si kameramani për shumë të ardoni. Sti, përsisht do të kë me kohë i ka morë do të senet, unë tash më ka shkel do të rota. Mirë, unë për e shtërgoj, po e tërgoj do të një realitet. Lotopin që unë e përdori, nuk kam të qare do të mbrenda vitit pa formatizu. Pse formatizën?
për arsye se do të futën viruse pa dëshirën tënde, edhe nga dalsohet atë shumë sa që të shkon do të nerva, edhe s'ke qare ose ti me formatizu, ose me ta formatizu ndo një kolegë, ndo një shokë, ose me që do të me, ndo një lokal që aj me formatizu. Pse ndodhë kjo? Për arsye nëse ke dëshirë do të me qenë efikas në punën që je duke bërë. Njeriu është i tillë, nëse 11 muaj ka pas mundësi që do të me harru vetë vetën e ti, ka pas mësi do të me bërë do të lëshime që do t'je kërjuar për të bërë do të lëshime. Atëherë vjen muaj i Ramazanit me dhuratat që i ka, edhe të bëndo të formatizuar, gjësisht këtë ta formatizon, ta formatizon qënsin tënde, ta formatizon do të zemrën tënde, ta formatizon mendjen tënde dhe bot kuptimet, ta formatizon shpirtin tënde, dhe për këtë arsye do t'je i kërjeshë, pas andej do t'je e i fa, apo je do që ke vlerë të këzoti madhishëm, më shumë se çdo krijesë tjetër. Me kas shpo e përfundojmë, edhe njëherë, ata shtim do të dhe një pyetje kështu. Në të gjithë do t'jemi do të gëzuar, do t'prashtu se knasi. Cilt janë duke ndje do t'knasi këtu do sot mas shumëtit? Cilt? Filosof do t'është interesant, së mund është me gjithë as njëherë do t'dyshë do t'kanë rao do t'nujdi për një qështje. Për një qështje kanë rao do t'nujdi të gjithë. Ai i cili jep është me i lumë tërse sa i cili merë. Unë jam këtu që ku marë sot, mirë po ka këtu do t'jem, ka këtu që kanë zemër para se me pas do t'pasuri, që kanë dhën do t'ga pasuri asaj që është e dhimshme. Ai sot ka të drejt edhe ndjehet me i lumtur, me i knaqur se unë, sepse unë sot kam marë, këtë ushim e kam marë, kurse ushimin që ata e kanë participuar, janë me të lumtur dhe me të knaqur, sepse kështu do sot i madhëshme kërë që dorat që jetë është me ngritur se dorat që... Shumër, Zoti madhëshëm edhe njerë ju shpëlim të gjithë dhe përqeni përgjish në ftes, e si të mos imamin e ndëruar që pot mos ishte aji, nuk do t'ishte dhëtë kjo, po flasë që kjo është aji cili e ka obdhët ndoshta mundin më të madhë për përshkak më dëstis, sepse do t'edim do që shkojnë dhe në përgjamia, do t'me qenë i pari i cili do t'me anis, pasan ditë më afrë do t'jertë, Zoti madhëshëm ndashtë të nërse e zxatëm, na bëni halal, akhru, dawar, alhamdulillahi, rabbil alamin. Bismillah, salatu, salam, ala rasulli hasë. Në emër të Allahut, më shiruësit, më shirëbërësit. Dukë u nisën nga thynja e profetit Muhammedit a.s. që derin ditën e logarist është shëmëllëtyr e njërzimit. Ka qenë është dhe do të jetë për mbar njërzimin. Men lemje shkurin ne se leja shkurullah. Ai i cili nuk din të falendoroj njëriun, njërzimin, a i realisht nuk din për t'i falendëruar as Zotin e ti, as kërjusin e madrëshën. Pa tjetër, dohet një falendërim i sinqert, të parin e komunës e fëshkosovës Berisha, pa tjetër një respekt i veçanë që është përgjish në ftesë kërë imami të bashkësisë islamit fëshkosovës, mëlla remi me bashkëpuntor të ti, mësathërt në përgjësi, s'ka dyshim edhe për ata që janë bashkaktar që ne t'jemi do zbashku në këtë vend. Imaginohen, imaginohen, kryusi madhërishëm në përmjet një citati kuranor ka vendos civilizim që 14 shekuj. Cili është ai citat kuranor? O të a'alanu alel birri o të kua, bashkëpunoni në mirësi, cilat mirësi? Është të mirat e kësaj bote, o të koa në të mirat e botës tjetër. Por kjo është civilizim, është parim që e ka vendosur islami që 14 shekuj dhe do tjetë deri në ditën e llogarisë. Kë iftar, unë e kam parasysh që ta shdukët që është i lehtë, por jam i bindur që kë iftar më spaku një javë ditë tonë organizim nga imami me kolegët e ti, me të rinjë të ti që mëriton një falenderim të veçanta, apo një dalë që do të mja thënë atyre që Zotë i madhëshmi shpërblen që është ajdin më së miri. Realisht, rëgullimi i gjamis kur kam hyrë për herë të parë, apo tash pasi që është rëgullu, është rënovu, u ka dokë si kurse me qenë gjami tjetër, kjo është bërë do të falë bashkëpunimit, bashkëpunimit do të në të mirat e kësoj bote dhe të botës tjetër. Të ndëruar të rinë, gjëmatlin, të gjithu është qenë në tash, ushqimin që hangrum i shala ata që kanë participuar Zotin madhërishëm i shpërblen qysh ajtin më së miri. Sko dyshim, ta shpërblimet janë shumë specifike, shumë të lojlojshme edhe shumë të shumëta.
Mirë, por unë për shtërë një pytje kështu. Pse themi do të mas iftarit do të për të shofë më ndryshe? Dhëtë, mëla jasiri dhe që mas iftarit shumë me në gjyurë në tash për të shofë do të pse? Për arsye se do ti kur e merë ushqimin që është estetik, është jetike për trupin tëndë, edhe kur merë uj që është bazike do të për njeriu që me vazhdo do të jetën e ti, automatikisht lukthi e bën një mrekulli që e mahnit njeriu më të ngritur, e mahnit mendjen më të ndryshume. Kjo ushqim që ne do të e konsumuam tani, a i shëndrohet, realisht do të cëptohet në copa shumë të imta, brenda disa minutave, apo do të orëve, do të 2-3 orë më së shumëti, shëndrohet në një energji, që ti do të me dëvërteti pasandej mas iftarit i shef gjërat ndryshe. Qashtja, është energji, Zoti Madhërshëm të ka urdhruar, që ti të ushqesh me ushqimet mira dhe të pastërta, mirë. Njeriu, a ka nevoj vetëm për këtë energji me fitu? Në përmjet ushqimit, përgjigja është jo. Ti pse je krijes, pse je zotriu e universit, sikurse qysh është zotri dhe mbret muaj Ramazani ti 11 muajve tjerë. Pse? Për arsye se ti je krijes me shpirt. Shpirti është një krijes që ka fillim, nuk ka mbarim kur. Është i vetmi njeriu i cili Zoti i Madhërisht ja ka dhënë. Dhe e ka ndëruar dhe për këtë arsye ti je krijes e dalluar nga të gjitha krijesat tjera. Ti je do të më vlerë se sa vetë me lajket. Je krijesa numër 1 tek Zoti i Madhërisht, jo në numër, por në shkallë, në gradë. Por pse të ka ndëruar? Sepse do ti ke nevojë edhe për një energji, që kjo është e përditshme, që është javore, që është në muaj, që është në vit, dhe ke nevojë për një energji që është për jetën përgjithësi. Shtrot pyjtë do të cila energji do të përshdodit. Shisho, njëri do të thith energji edhe derdhe energji, merë energji edhe reflektor në energji. Ziliqari do të kur gjelozon, min shërri hasidin i dhe haset, kur aj do të e fund në funksion smiren, gjelozin, me një masin që ka në zemër ti, derdhe energji edhe ti e shefte. E shef dhe të bëndo të dom, sepse do të njeriu do të ka në vetën e ti do të energji, ka nevoj do të për të marur energji. Mirë, unë për të qenë njeri i ekuilibruar dhe që me pas vlerë me shumë se sa vetë me lajket, qëfar energji u më në vitë? U më në vitë do të energjin që e marë 5 herë në dite, cilë është energji? E marë në përmjet namazit, që ka vlerë sa 50 namazit, është miraxh i vogël. Ti mbushesh me energji. Do të sejgja është energji që ti realisht kur ti bësh me 7 shumëtyrt e fiton dhe e derdh energjin negative. Ke nevoj për energjin javore dhe jo është do dita e shumë, dita me bukur që Zoti i Madhërisht e ka privilegjuar, qysh e ka privilegjuar muajin e Ramazanit. O buke, ja khluku me jeshe, Zoti yt është ai i cili kryon qfar të ton, o ja khtar dhe privilegjon qfar ai të ton. Ka dëshiru që me privilegju muajin e Ramazanin me qenë mbret i muajve tjerë. Ka dëshiruar që do muaji, ka dëshiruar që kresa njëri tjetë kresa më ndëruar. Ka dëshiruar që qieli shtatë jetë qieli më ngritur dhe më i privilegjuar. Ka dëshiruar që nata e kadrit të jetë nata më e bekuar që njëri ju ndonjëherë do të takon. Bashke nevoj do të për energji që është vjetore, cila është e? Këtu jam dy, është njëra do të mujore 29 apo 30 dit, ti do të e këndalu do të për një energji që është do të ushqim, material, por realisht i menqëri, i dovotshmi, agjërusi që është ka kërku kryusi madhërshëm, e shion, e shef që është duke ushqyër me ushqimin shpirtëror. Dhe energjia që e merë njeriu do të që e mbush dhe është e mjeftushme deri në vitin arshëm është energjia e natës së katërit. Dhe pitë mulla jasiri në di që e njeth mirë gjuhën arabe edhe kolektu tjerë. Mi thënë që qëfar dalimi është të tenezelu edhe tenezelu edhe enzelu e bu dalimin për njerë. Arabi, kur ta lexon Kur'anin e Madhërisht për shkakun, kur ka folur për natën e Kadrit, ka thënë kështu, fillimisht: "Lejlatul Qadri khayrun min alf shahr." Nata e Kadrit është më e vlerë se sa 1000 muaj, jo sa 1000 muaj, por është më e vlerë se sa 1000 muaj. Mirë, tanazzalul malaika, zbresin malaikët, sa herë zbresin? Një herë.
Do të njërë gramatikor do të me elokuencët që ka Kur'ani më dhërshmë, thë që të nëzëllu lë me laikët o ruh, zbresin me laikët dhe zbret Gjibrili, kryën me leku më më dhështori që është në natën e Kadrit, sepse do të në këtë natë është zbritur fjala më më dhështore që ka mundësi me ndëgju dhe me lezu do të njëri ju, dhe është fjala e kryusit të më dhërshmë. Mirë, kur ka thënë në kapitullin Fussilat, ka thënë kështu, inë ledhine kalë Rabbun Allah, ata të cilët thuan se Zoti ynë është Allahu i madhërisëm, të të nëzëllu lë me laike, zbresin vazhdimisht me laiket, fela khofu në alehim dhe lahum jahzenun, për ta nuk ka frikë dhe nuk ka do të dëshprim, nuk ka frikë për të ardhme, nuk ka frikë për të kadurën, edhe të do të njeri do të këtë lidhje e bën me namazin që është miraxhi i vogël. Mirë, tash nata e Kadrit, pse me qenë kaq e rëndësishme? Pse me qenë do të kaq e privilegjuar nga të gjithë muaj tjerë? Ose të hymë do të më thëllë, realisht nata 27 nesër, mas nesër po i bjenë. Sko dushim, 10-shin e fundit është e sigur që është nata e Kadrit. E sidomos në netet tek. I menë qëri për fillimit të kërkon, e hunëm tonë do të natën e Kadrit. Mirë po, i menë qëri është në tekun do të asë njerë do të nuk e lejen që me ishku do të kotë. Pra mundohet me gjallëru do të natën e Kadrit, me qka me a gjallëru. Qëqo, Aisha radiallahu anhem, Zoti ma vërshë me më shurof, i thot për nga merit a.s. Oj, dërguri Allahot, nëse e ndjej se sante është nata e Kadrit, qëfar t'i kërkoj Zotit tim të madhërishëm? Imagjënu, para khutbës kurishme do t'ek mihrabi, i patëm 99 emra bukur, walillahi l'esmaul husna fada'uhu biha, të Zotit madhërishëm janë emrat më të bukur, andaj, lotë Zotit në madhërishëm me ta, mirë, sa emra do t'janë do t'janë? E të web, falës, e lëgëfur, falës dhe që falë do të shumë do të mekate, e sitar, mbulues i mekateve, e latif, i put, ka emrat shumë. Pse i dërguri Allahot i ka anashkaluar 98 emra, kurse e ka urdhruar Aishën vetëm një formul me thënë, vetëm një doatë shkurtër, cilë është aja? Allahumme innaka afuwwun, o Zoti imi madhërisëm, ti shlërës dhe falës, nuk i vetëm falës, je shlërës dhe falës, fa'fu anni, të hibbul afua, e donë shumë shlirjen dhe faljen e mëkatave, fa'fu anni, andaj o Zoti imi madhërisëm, më i shly dhe më i falë mëkatët e mija. Ku është dallimi do të, pse do të me emrin el afu, dhe jo do të me emrin el ghafur, falës që i falë do të mëkatët, po me shlirës dhe falës, për arsye se do të ka mundësi që Zoti i madhërishëm ta falë do të mëkatin nëse do të ti do të kërkon. Shë, ta falë do të mëkatin. Mirë po, nuk është i kënaqur me ty. Nuk është i kënaqur, ose nuk është i kënaqur prap, por edhe nuk e fshin do të mëkatin. Nëse Zoti i madhërishëm të trajton në ditën e llogaritë që e do të vjen do të patjetër, kur do të dalësh para Zotit të madhërishëm, ti kur do ta shihësh do të iqra kitabeke, që do të lezosh vetë librin tënd, iqra kitabeke, lezoje librin tënd, këthe abinov si ke lion me alike hasibe, mi afton që ti vetë do tjetër jesh logaritës i vetë vetës tënde, ti do të shirë që me katët shumë të që do të kebër do të kërshi Zotit më dhërshëm, s'po flasë për kërjesat, për me katët që kebër do të kërshi Zotit më dhërshëm, do të shirë që nuk egzistojnë, e ka haruar me leku, i krahu të majtë, e nuk është i shënuar në libër, pse? Për arsye se ke arriti në natën e Kadrit, me përkushtimin që të ka urdhruar pejgamberi sa il temisuha fil ashril awakhir, kërkoje me këmbgulje, natën e Kadrit në 10-shin e tyre, sidomos në tek, ke arritur që Zoti i Madhëshëm me trajtu do të me emrin el-afu, shlërës dhe falës, ka dallim do të shumë të madh prej el-ghafur, el-sitar, el-latif dhe emra tjerë të bukur që Zoti i Madhëshëm i ka atribuar për vetveten e tij. Mirë, e shtrum një pyetje kështu. Unë mulla Jasiri, mulla Valoni dhe të qithë ju që jeni këto, s'ke mundësi do të me ikë prej lëshimeve. Kullu bëni Adem Khatta, ka thëni dërguri Allah, gjdo bir i Ademit është kapimtar.
Edhe ai i cili do të pretendon do të paratirë se do të jam i devotshëm, nuk bëj dot veprat këqija, do të edhe ai është i përfshirë këtu. Çdo bir i Ademit është gabimtar. Wa khairul khata'in at-tawabin, mirë po më të mirët prej tyreve janë ata që pendohen, kthehen. Pse ndodh që njeriu nuk pendohet tek Zoti i Madhërisht? Shiko, pse ndodh njeriu që nuk pendohet tek Zoti i Madhërisht? Është një defekt. Këtë defekt, mirë, këtë defekt e shlyen realisht, apo e shëron, apo e rigjeneron natë e kaderit. Jo rasisht, pro Zotë i Madhërisht me ka lindu këtë natë në natën në muin e Madhërisht. Shqo, nëse njeriu do të bën mëkat, pasandej, pëndohet, edhe thotë o Zotë jam, nuk do të kthehem në këtë mëkat që e kam bërë. Mas një kohë do të prap do të bën mëkat, apet do të kthehet, apet i kërkon Zotit Madhërisht do të falje, dhe Zotit e falë. Mirë, hera e tretë, e katërt, pse pasandej në herën e dhjetë nuk bën do të pëndim? Për arsye se këtu do të shtfut në loj do të iblisi me ushtrinë e ti, në përmjet sytjeve të tia, tek njeriu do të kurt arrin që ai me hub vetë besimin, dhe me bërë do të një mëkat shumë të shumëtuar, me pas su u dhoni billa, me pas mendim të keqë për Zotin e Madhërisht se ai nuk e falë, automatikisht njeriu do në këtë rast bën perde mes ti dhe krijuesit ti. Imaginohet, bën perde mes ti dhe kryusit e ti, edhe për këtë arsye do të ai fillon do të duke pirë alkohol, ai fillon do të më shqetësohet që nuk është morale, ai fillon do të duke marrë me përgojim edhe gjëra të ndyta. Pse? Për shkak se është bërë perde mes ti dhe kryusit të Madhërisht. Vjen nata e Kadrit, apo vjen Ramazani si musafiri më i bekuar me natën e Kadrit që është do të natën 27 apo 25 apo 23. Dhe këtë perde që është mes teje dhe kryusit e fshin. Edhe momenti kur njeri do të arrin që me fshin do të këtë perde mes ti dhe kryusit ti, ai rigjenerohet. Shqyqo, unë jam i gjeneratës që asë nuk i takoj teknologjisë, por nëse nuk mirë me teknologji jemi prapambetur. Të rinjëve ta shendu të prezent kështu këshill, teknologjin do të me di do të sukur sa abezin. Do të me përtor përsisht është pjesë e jetës, pjesë e tijës. Ske mundësi me arrit dituri shkencorë do të nëse nuk din me përdor teknologjin. Unë jam për aty që do të e përdor i deri të ku, po nuk di me përdor si kameramani për shumë të ardhani. Zdi, përsisht do të kë me koj ka morë do të senet unë tash më ka shkel do të rota. Mirë, unë për e shtërgoj, po e tërgoj do të një realitet. Laptopin që unë e përdori, nuk kam të shara do të mbrenda vitit pa formatizu. Pse formatizëm? Për arsye se do të futën viruse pa dëshirën tënde, edhe nga dalsohet atë shumë sa që të shkon do të nerva. Edhe s'ke qare, ose ti me formatizu, ose me ta formatizu ndo një kolegë, ndo një shok, ose me që do të me, ndo një lokal që aj me formatizu. Pse ndodhë kjo? Për arsye nëse ke dëshirë do të me qenë efikas në punën që je duke bërë. Njeriu është i tillë, nëse 11 muaj ka pas mundësi që do të me harru vetë vetën e ti. Ka pas mësi do të me bërdu të lëshime që do t'je kërjuar për të bërdu të lëshime. Atëherë vjen muaj i Ramazanit me dhuratat që i ka edhe të bëndo të formatizuar. Gjësisht këtë ta formatizon. Ta formatizon qënsin tënde, ta formatizon do të zemrën tënde, ta formatizon mendjen tënde dhe botë kuptimet, ta formatizon shpirtin tënde. Dhe për këtë arsye do t'je kërjeshë, pasandej do t'je e i fa, apo jeto që ke vlerë të Zoti i Madhërisht më shumë se çdo krijesë tjetër. Me kasë shpo e përfundojmë, edhe njëherë, ata shumë do të dhe një pyetje kështu. Në të gjithë do t'jemi do t'gëzuar, do t'prashti se knasi. Cilët janë duke ndje do t'knasi këtu do sot mas shumëtit? Cilët? Filosof do t'është interesant, së mund është me gjithë asë njëherë do t'dëshu do t'kanë rao do t'nujdi për një qështje. Për një qështje kanë rao do t'nujdi të gjithë. Ai i cili jep është më i lumtur se sa i cili merë. Unë jam këtu që po marrë sot, mirë po ka këtu do t'jem, ka këtu që kanë zemër para se me pas do t'pasuri, që kanë dhën do t'ga pasuri asaj që është e dhimshme. Aji sot ka të drejt edhe ndjehet me i lumtur, me i knaqur se unë, sepse unë sot kam marrë, këtë ushim e kam marrë, kurse ushimin që ata e kanë participuar, janë më të lumtur dhe më të knaqur, sepse kështu do Zoti i Madhërisht me kërë që dora që jetë është më ngritur se dora që... Shumër, Zoti i Madhërisht edhe njerë ju shpëlojë këtë gjithë dhe qojeni përgjigjë në ftesë, e sidomos imamin e ndëruar që po të mos ishte ai
nuk do t'ishtë dhëtë kjo, po flasë që kjo është ai cili e ka obdhët ndoshta mundin më të madhë për përshkak më dëstisë, sepse do të edhim do që shkojnë do të në përgjamia, do të me qenë i pari i cili do të me njësë, pasan ditë më afru do tjertë, zotë i madhësh më ndashtë të nëse e zxatëm, na bëni halal wa akhru dawar, alhamdulillahi, rabbil alamin.